këtë sezon turistik mund të themi që për objektet trashëgimisë kulturore ka qenë një sukses, pasi fluksi ka qenë jashtëzakonisht i lartë dhe në krahasim me vitin e kaluar mund të themi që kemi një rritje prej 37% në numër eksakt të vizitorëve. Sigurisht dominant kanë qenë turistët e huaj, por nuk duhet lëmë pas edhe turistët vendas. Sa për statistik, po u them që gjatë gjithë vitit 2017 në dy institucione, pra në Muzeun Arkeologjik të Durrësit dhe në Amfiteatrin Romak, është vizituar nga 22.000 turistë. Aktualisht për vitin 2018 jemi para faktit që Muzeun Arkeologjik të Durrësit dhe Amfiteatrin Romak e kanë vizituar 30.000 vizitorë. Çka do të thotë që pritshmëritë tona janë që deri në fund të vitit 2018 ne ta dyfishojmë numrin e vizitorëve që do jenë prezent në këto dy objekte të trashëgimisë kulturore. Sigurisht qyteti Durrës është shumë i pasur me objekte të trashëgimisë kulturore dhe unë porandis disa, duke filluar nga muret rrethuese, torra veneciane, forumi bizantin, termat romak, hamami, xhamia e shumë objekte të tjera. Në këto objekte që unë përmenda është e pamundur që ne të evidentojmë numrin e saktë të vizitorëve, por duhet thënë që nga një vëzhgim që kemi bërë permanent her pas here, është vënë re prani shumë e madhe e vizitorëve në këto objekte. È la prima volta che vediamo questo museo, quindi poi è un museo molto contemporaneo. Il museo mi è piaciuto moltissimo, io sono un amante dell'archeologia, ho girato la Grecia. E ci sono delle cose veramente interessanti, gliele potrei illustrare che non le ho viste in nessun altro museo. Veramente bello, sono contenta di essere venuta.